Në shumë vende të botës ka nisur të bëhet doza e tretë e vaksinës ose siç njihet ndryshe me emrin booster, e cila zgjat kohën e imunitetit ndaj virusit COVID dhe varianteve të reja. Edhe në vendin tonë, prej 1 nëntorit filloi aplikimi i dozës së tretë të vaksinës anti-COVID për personat mbi 60 vjeç dhe ata me sëmundje kronike. Drejtoresha e Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor Durrës Aurora Hyka ndau me ne detajet mbi procesin e vaksinimit, duke thënë se janë 152.000 aplikime të vaksinës, nga të cilat 3.200 janë doza të treta. Aktualisht procesi i vaksinimit në Durrës ka nisur rreth marsit, në 2 mars 2021-shit, vazhdohet, është një proces i cili është linar. Aktualisht kemi filluar në masë të aplikimet të dozave të treta. Momentalisht kemi një aplikim rreth 152.000 aplikime në Durrës, nga këto 3.200 janë doza të treta. Është një aplikim i cili ka një rend prioritar, ku kemi filluar me moshën plus 60 dhe me të sëmurët kronik. Në lidhje me plus 60, sigurisht ka pas interes të treguar dhe nga vetë qytetarët, janë kontaktuar nga mjekët e familjes. Ndërkohë, për të sëmurët kronik është bërë edhe njoftimi me prioritet nga ana e mjekëve. Sigurisht në rastet e të sëmurëve kronik mund të mos respektohet afati 6 muaj apo mbi 6 muaj nga dy aplikimet e parë, sepse për shkak të vetë situatës në të cilën ndodhen të sëmurët mund të bëhet edhe pak më përpara aplikimi dozës së tretë, rikujtesë apo doza shtesë. Drejtoresha u shpreh se marrja e kësaj doze bëhet me njoftim të mjekut të familjes, por nuk mungon as interesi i qytetarëve që i drejtohen qendrave shëndetësore. Kjo që bëhet edhe nga vetë mjekët e familjes, duke patur në konsiderat gjithë pacientët të cilët ata mbulojnë, se presupozohet që mjeku i familjes e njeh pacientët e tij, ka kartelat e tyre shëndetësore, ka dhe historikun e sëmundshmërisë së tyre dhe me të sëmurët kronik është një le të themi edhe më e lehtë evidentimi dhe njoftimi i tyre, duke qenë se kanë vizita edhe më të shpeshta, ndërkohë me popullatën e cila gëzon një shëndet mirë, sigurisht ka komunikim nga vetmjekët, nga infermierët, po dhe interesi qytetar, duke respektuar edhe afatet e përcaktuar në protokoll që mbi 6 muaj. Sigurisht është një interes paktën në Durrës, i cili ecën paralelisht edhe për vaksinën e gripit, edhe për aplikimet të dozave të treta. Hyka gjithashtu i bën thirrje gjithë qytetarëve të vaksinohen pasi numri i rasteve aktive me COVID në Durrës ka shkuar në 420. Jemi në një situatë që përpara dimrit, ku edhe gripi stinor ka dozoi vendin e vet, sigurisht edhe rastet me COVID paktën për Durrësin na aktualisht flasin për një numër 420 rastesh aktive. Ndërta kemi dhe personat hospitalizuar dhe ajo çfarë ne na del nga analiza dhe nga hetimi epidemiologjik rezulton që këto raste janë të pavaksinuar. Të lutesh shumë, e cila vlen edhe si thirrje për gjithë qytetarët, qoftë të vaksinuar edhe të pavaksinuar, të vazhdohet të kihet kujdes, të vazhdohet të merren në konsiderat masat e dhëna dhe njëkohësisht një thirrje edhe për të afruar edhe më shumë persona të cilët duhet të vaksinohen dhe kjo për ne dhe për të gjithë komunitetin. Durrësi është një nga qarqet më të prekura me COVID-19, ku dje në të gjithë vendin u regjistruan 609 raste dhe 35 vetëm në Durrës.